O, Vlasko, punem bar. O, to go tjeta. Jeni lodhë? Jo, jo, të gjoha tjeta, i asti je. Si kalon, si u tunke sot? Mirë, mirë, fa mirë, gjoha. Mirë jeni, kështë të pia? Po, më mirë, i ka që ti? Nga Shqipëria jam. A, fa shazot, të si të gjoha të të poshme ne. Po, ti. A, i asti je. Si të kam, në ropë, në ropë. Për po kalon? Mirë, fa mirë. A që mirë, ha, të kërej? A, ja, bëjmë disi, po juve, si kalon. Që kërë Më vjen mirë, Milajim. Isha në Kosovë, isha. Së nga lisa i ja? Jo, jo, vetëm. Lesh, jo, lesh, na, atë po gojnë. Jo, re, kam atësar, po ja. Që që, isha ke lavazhë ati, dhe më erët se si që bëra më zohë dreqi, dhe bëra një aksident. Pa, pa, thu, e. Po, kam dërgur makinën ke oficina, po, ata më thanë të mi ke varezet. Së kushtinë, në komu të ka dykjera, na? Jo, jo, të oficina. Së kushtinë, O e, kjo oficina atje ku regulojnë makinën. Aha, të mje, po, po, të mje, si, po, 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 po. Më thanë të vike varezat. Atje, të qajnë levorëshin për thua? Aj, s'ko lidhë me këtë punesh. S'ko, o, bërëj, për të marrë këtë porat, asë ta jeti i s'kjera të kërfore. Ja, ja, aj, s'ko lidhë me këtë punesh. Më thanë të vike varezat dhe të marrë ca pjeskë. Jo, vërët të s'janjaron e, vërët e ma pusht. Do, varezat, të makinave, jo, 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 më duan pjesë të makinave. Atë pas, kjera, vërë. Po, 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 pikrisht, ashtu. Dhe më thanë të marrë ca pjesë këmbimi. E qa, ka të në të reqa të kapi këtyu? Më thanë të marrë një parapango. Fa kere këti në matëfori? Benz. 250? Po, po. Po, kam, veç, po, që veç ka të reqa të kapish? Parafango më duhet, fshesat e parafangos, më duhet një fregjo. Fregjo, më duhet një piqino. Përveç pak, veç pak. Ua, shaman! Po, po. Përse që kjo gjore, kjo mirë atë veshë, kjo mirë, kjo mirë, qa tha qërë, ne? Si, si kalon, si dungur sot bukur, mirë jeni? Qa tuk aprisht, ta? Më duhet një parafango. A kjena parafango? A kjena? Një fshesë dhe parafangos, më duhet një ticino. Jo, kata, kata, që ty... Kandelacione më duhet, një fregjo. Kata, që sa se ty me po të marrë vesë, san? Kanë sam se, a mund është me prek, prek e me duhet, e me qa tuk aprisht? Keni këte? Shafëshojme! Po, ko, shafëshojme, e hi ka ti të borë, 250. Ua, ko, shafëshojme. Shesat, më duhet të parafangos? Besoj, besoj, pa dhe për besoj, të nëjga. Falë zotin, po besoj, e në besoj, t'i gja, ha? Falë zotin, po kuptoni. Më duhet një piqino, më duhet. A po thurë, radinica ka shkua? Po. Ha, kino? Po bo, ko, ko, që se radinice, keq, aty që shështë, aj, komplet është, aj, keq, ashtu t'i. Fregjo më duhet, fregjo. Fregjo? Asyra? Jo, jo, drita këtu. Ha, shmigat, pu kohat, a përpara për më për atë Po, ajo. Niko, jene ata, që të kaza, veç kaza të isha të kaprisht të kretë. Zencuricione më duhet. Zërqaniku, a? Po. A, bote, po, s'ke më fartë, bre. E, që ka ti bësh? A, e këndru ullën, dika të mu. Puna? Ullën, ullën, a, e këndru ullën, zët. A, ti nëpë shvecis aty. Po, që ka të themë, bro, vlaçko, këto më thanë se më duhet kjo oficina, po, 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 qëre, ty, radilisa të ka shku edhe me zërqanik, a, vishë, jesë, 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 Si që ke po për shama aty që ti kalon Shvicica? Po, në rovsh. Më jabli këto pjesë këmbimi dhe unë do shkoj. O në një, s'ko problem heq. S'ko problem. Ku, si du, pse ju kështu, që janë këto fjallë në sërbisht e janë? Ne nuk kuptojmi? Qërë ti dosën, jë italisht në sërbisht kësë e në jë në vlo dhe dhe më rëndzi. Po. Hajti më stani një sabori sa të mirë atje.